Tani sot do të shohim diçka shumë të veçantë. Ju mund thoni sa herë që delti aty përpara e thua këtë, mirë, po sot është vërtet e veçantë. Sot është një mesazh që me të vërtet na çon pesh, sepse do të jetë mesazh aty nga qielli i tretë në prezencën e Perëndisë. Kështu që mesazhi i sotshëm, vëllezër motra, ka nevojë për amen shpeshherë, dakord? Më premtoni? Amen. Ka nevojë për amen. Dy të diela me radhë ne kemi qëndruar te një temë vetme. Fjala që jep jetë. Edhe në fakt kështu është. Fjala e Zotit duhet hapur, duhet lexuar, duhet besuar, duhet medituar, duhet studiuar, duhet zbatuar, pa diskutim. Mirë po, kush e bëri të mundur që ne ta kemi këtë? Kush e bëri të mundur që ne vërtet të bëheshim bitë Perëndis, që fryma e shenjtë na çelte atë kuptimin e fjalës Perëndis? Kush e bëri të mundur? Edhe për këtë do të flasim sot, sepse qengji u therr për ne, edhe do të ngrihemi lart sot në kapitullin 5 tek zbulesa, lart, domethënë atje në qiellin e tretë, aty në fronin përpara fronit Perëndis. Edhe do të shohim se çfarë ndodh aty. Në fakt, libri i zbulesës është një libër shumë i veçantë. Në kapitullin 4 shohim që Gjoni, si thua, shikon një pamje të jashtëzakonshme. Në fakt, ai sipas historisë ishte në ishullin Patmos të Greqisë, nga viti 92 deri 95 pas Krishtit. Edhe në të vërtetë ky njeri merr një përvojë që pak njerëz në histori e kanë pasur. Ai rrëmbehet në frymë dhe sheh gjëra që do të ndodhin. Edhe ai vetë thekson që nuk është ëndër, nuk është vegim i turbullt. Ajo që pa është reale, është e vërtetë. Edhe gjithë bota, ashtu siç e sheh Gjoni te zbulesa 5, qëndron në prag të 7 viteve të mundimit të madh. Po le të shohim cila është pamja aty përpara fronit të Perëndis. Te zbulesa kapitulli 5, pasi në kapitullin 4 jepet froni, jepen ato qeniet e gjalla, kerubinët, ai deti i qelst aty përpara fronit, gjithë ajo madhështi e madhe, adhurimi që është përpara Perëndis. Edhe interesant, në kapitullin 5 shohim që pash në dorën e djathtë, thot Gjoni, të atij që ishte ulur mbi fron. Edhe ju do të shikoni një fjalë të përsëritur këtu, që përmendet fjala libër. Edhe përmendet 8 herë në këto 9 vargje të para të kapitullit 5. Po mos u përqendroni thjesht te fjala libër. Le të shohim mesazhin, çfarë pamje na ofrohet aty në qiellin e tretë, në prezencën e Perëndis. Ka 3 qiell, sipas Biblës. Letër 2 Korintesve, kapitulli 12, Pali thot, një njeri në Krishtin nuk e di, thot, i cili ishte në frymë ose në trup, thot, por u rrëmbye deri në të tretin qiell. Mendoni pak aty ku ishte froni, aty ku është froni i Perëndis. Edhe shikoni tani Gjonin, i cili shikon një pamje madhështore dhe thot, dhe pash në dorën e djathtë atij që ishte ulur mbi fron, një libër të shkruar për brenda dhe në anën e pasme, të vulosur me 7 vula, dhe pash një engjëll të fortë duke shpallur me zë të lartë. Kush është i denjë të hap librin dhe të zgjidh vulat e tij? Dhe asnjë në qiell, dhe as në dhe as në dhe nuk ishte aftë për të hapur librin, as për të parë në të, dhe qava shumë, sepse nuk e gjet asnjë i denjë për të hapur dhe për ta lexuar librin, as për të parë në të. Dhe një prej pleqjve më tha: "Mos qaj, ja, luani i fisit Judës, rrënja e Davidit ka ngadhënyer që të hapë librin dhe të zgjidhë të 7 vulat e tij." Dhe pash, dhe janë në mes të fronit dhe të 4 krijesave, dhe në mes të pleqjve qëndronte një qengj si të ishte i therrur. Shikoni fjalët që përdor Bibla, duke pasur 7 brirë dhe 7 sy që janë të 7 frymërat e Perëndis. Shikoni krahasimet që bëhen, të dërguar në mbardhëdhëun. Dhe ai erdhi dhe mori librin nga dora e djathtë e atij që ulej mbi fron. Dhe kur ai e mori librin, të 4 krijesat, 24 pleqj ranë përmbys përpara qengjit, duke pasur secili prej tyre harpa dhe kupa të arta, plot me aroma që janë lutjet e shenjtorëve, dhe ata kënduan një këngë të re duke thënë: "Ti je i denjë ta marrësh librin dhe ta hapësh vulat e tij, sepse ti u there dhe na ke shpenguar te Perëndia me anë të gjakut tënd nga çdo farefisë dhe gjuhë dhe popull dhe komb, dhe na ke bërë mbretër dhe priftërinj të Perëndis, te Perëndia ynë, dhe ne kemi për të mbretëruar mbi dhe pash dhe dëgjova zërin e shumë engjëjve rreth e rrotull fronit, krijesave dhe pleqjve, dhe numri i tyre ishte 10.000 herë 10.000 dhe mirash, duke thënë me zë të lartë: "I denjë është qengji që u therr për të marrë fuqinë dhe pasuritë dhe urtësinë dhe forcën dhe nderin dhe lavdinë dhe bekimin, dhe çdo krijesë që është në qiell dhe mbi dhe nën dhe që janë në det dhe të gjitha që ndodhen në taj." Dëgjova duke thënë: "Bekimi dhe nderi dhe lavdia dhe fuqia i qofshin atij që ulet mbi fron dhe qengjit në jetë jetëve." Dhe 4 krijesa thoshin amen, dhe 24 pleqj janë përmbys duke adhuruar ata që jeton në jetë të jetëve. Sa mirë, ja kështu fillohet. Një gjë jashtëzakonshme shohim këtu, edhe
Një fjalë në kapitullin 4 që sundon është fjala fron. Dakor, fjala fron përmendet 12 herë. Edhe tregohet se kush sundon, ndërsa në kapitullin 5 kemi një fjalë që përsëritet, është fjala libri, përmendet 8 herë në 9 vargjet e para. Kapitulli 4 na tregon se kush sundon, Zoti sundon. Amen. Ai është në fron dhe kapitulli 5 na tregon se si ai e rimori atë që kishte humbur. Dhe për këtë do të flasim sot, do të flasim për një libër të vulosur së pari. Dhe pash në dorën e djathtë të atij që ishte ulur mbi fron, një libër të shkruar për brenda dhe mbi anën e pasme të vulosur, thot, me 7 vula. Dhe gjoni e quan libër, por çfarë pa në të vërtetë ishte një rrotull, sepse në atë kohë librat, për shembull edhe në historinë e Biblës, ishin rrotull e lëkure prej papirusi. Interesant, ky është një libër. Dhe kjo është veçantia e fjalës Perëndis në mënyrën se si e përshkruan. Po ky libër nuk është Bibla. Thjesht për ta menduar pak, nuk është Bibla. Dini pse? Sepse Bibla është e hapur. Nuk është e vulosur me 7 vula, siç thuhet këtu. Bibla është e hapur që çdo njeri mund ta lexojë. Po ky libër është i mbyllur, është i vulosur, askush nuk mund të shohë se çfarë shkruhet aty. Atëherë çfarë është? Për këtë do të flasim. Po vjen re 3 shenja që na jep pasazhi këtu. Së pari, në dorën e djathtë ishte ky libër, në dorën e djathtë. Në Bibël dora e djathtë është gjithmonë dora e fuqisë. Sa e gjeni në fjalën e Perëndisë. Së dyti është shkruar, thot, nga 2 anët. E vini re, shikoni, është shkruar nga 2 anët. Edhe është një dokument me të vërtet shumë i rëndësishëm në kohët e hershme, vetëm diçka jashtëzakonisht e rëndësishme shkruhej në të 2 anët, në një rrotull. Dhe së treti është i vulosur me 7 vula, thuhet aty. Unë nuk kam kohë, po vërtet po të doni të studioni në perandorinë romake, interesante nga ana historike, i vetmi dokument që kërkonte të vulosej me 7 vula, ishte një testament, një akt trashëgimie. Kjo është shumë interesante. Futuni dhe studiojeni dhe keni vërtet për të manitur. Kërkonte 7 dëshmitar. Pse e them këtë gjë? Sepse lidhja që Zoti na bën është vërtet e mrekullueshme. Tani është një dokument që kërkonte të vulosej me 7 vula. Ishte një dokument trashëgimie, një akt pronësie. Le ta them kështu, një akt pronësie, ne i themi, si i themi ne, e thamë edhe para disa javë, certifikat? Tapi, shqip fare, domethënë, kështu e thamë, është ajo, eksakt. Tani, që ta kuptojmë, duhet të kthehemi tek një ligj i hershëm, tek libri i Levitikut. Vini re çfarë thot Zoti këtu te Levitiku kapitulli 25 dhe vargu 3. Thot, trualli, toka pra, vendi, që dikush ka për pronë, le ta them kështu, s'ka për të shitur për gjithmonë, sepse trualli është imi, sepse ju jeni të huaj që banoni përkohësisht me mua. Trualli, toka, është imja, edhe në fakt ai po flet me judejt që u kishte dhënë një tokë, edhe le ta kapim këtë koncept sepse për ne sot mund të duket i vështirë, por le të flasim, ne flasim se si Zoti ja dha tokën Izraelit, apo jo, ja dha tokën Abrahamit dhe dim çfarë duam të themi, pra i dha atë territorin, tokën e premtuar. Por teknikisht Zoti kur nuk e dorëzoi aktin e pronësisë. Kur nuk e dorëzoi. Ai vërtet u dha izraelitëve përdorimin e tokës premtuar, le ta them kështu, hyrjen aty, por akti, dokumenti origjinal mbeti gjithmonë i tij. Trualli është i imi, thot Zoti. Amen. Le ta di çdo njeri, domethënë, në fakt jo vetëm ajo pjesa e tokës premtuar, po gjithë toka është e tij. Gjithë universi është i tij. Edhe ne e dim një gjë të tillë. Është i imi, thot Zoti. Ta dini këtë gjë. Dhe çfarë ndodhte nëse dikush e humbte tokën nga varfëria, nëse dikush kishte një pronë, le të them atëherë çfarë ndodhte? Kush mund ta shpengonte këtë, sepse në ligj jepet ky lloj prerogativi. Shikoni se si shkruhet e ligji për 25. Nëse vllai yt është varfëruar dhe e ka shitur një pjesë të zotërimit të tij. Atëherë thot, nëse ndonjë nga farefisi i tij vjen që ta shpengojë atë zotërim, atëherë ai ka për ta shpenguar atë që shiti vllai i tij. Ky është ligji i shpenguesit të afërm, le të them. Nëse humbje tokën në dhjatën e vjetër, pronën, le ta them kështu, vetëm një person mund ta blinte sërish për ty. Për shkak të varfërisë, vendose ta shesësh, atëherë vetëm dikush kualifikohej që ta shpengonte, ta blinte atë pronë sërish për ty. Jo kushdo, jo i huaj, jo një fqinj i pasur. Vini re me vëmendje. Vetëm një antar i familjes tënde, vetëm një i afër i gjakut, le të themi afër gjaku i themi ne, i afërm,
që e kemi nga fisi. Mbajini mend sepse këtu është ungjilli gjithashtu. Tani sipas traditës hebraike, kur regjistroi një akt pronësie, bëheshin dy kopje. Një origjinale, e cila vulosej me 7 vula, shikoni sepse tregon diçka kjo. Vulosej me 7 vula dhe ruaj tek autoritetet, dhe një kopje tjetër e hapur, që e merrte personi, që ta mbante dhe t'ua tregonte të tjerëve, të thoshte që di si është puna, kjo është pjesa e truallit tim, është prona ime. Edhe këtë e përdorte që t'ua tregonte të tjerëve për përdorim, pra jepej. Dhe ne shohim këtë saktësisht tek libri i profetit Jeremiahu, si e kemi ne, i cili ishte në burg në këtë kohë, dhe konkretisht në kapitullin 32, dhe Zoti i tha atij, e di çfarë i tha atij, bli një fush, bli një ar. Shikoni pak me vëmendje. Kështu thot Zoti i ushtrive, Perëndia e Izraelit, merri këto dëftesa, këtë dëftesë të vulosur të blerjes dhe këtë dëftesë të hapur. Pra jemi të qartë, shikoni, jepeshin dy kopje, njëra ishte e vulosur, ashtu si kundër e pa me 7 vula. Kjo, edhe një tjetër ishte dëftesë e hapur. Kjo mbetej zakonisht tek autoritetet, siç është sot në zyrat e kujt? Po mirë ja kështu. Kështu është puna. Dhe këtë dëftesë të hapur dhe vërini në një enë të dheshme, a dukej sikur vërtet do t'i ruante në një kasafort, e do t'i fuste në dhe, në baltë, e cila do t'i ruante nga lagështira, nga koha, etj. Dhe thot që të mbeten në vazhdimsi për shumë ditë. Pra do t'i merrte të dyja këto, Jeremia do t'i fuste në këtë enë dhe do t'i groposte thellë në tokë, që këto të ruheshin. Shumë interesante. Kjo është ai imazh që ne pikturojmë dhe e shohim me sy tanë. Një dëftesë e vulosur dhe një dëftesë tjetër e hapur, sipas traditës. Edhe ne mund të themi, po ara që bleu Jeremia ishte e pavlerë. Edhe vërtet ne mund ta mendojmë këtë gjë, sepse në atë kohë ushtria babilonase ishte tashmë aty. Te Jeremia kapitulli 32 zotronte vendin. Edhe kush e kishte mendje në atë kohë, jo sinqerisht, të blinte prona, kur ajo tokë ishte pushtuar. A do të hynte njëri a do të përfitonte dikush, dhe çfarë përfitimi do të kishte? Në fakt askush nuk kishte mendjen që të shiste apo të blinte. Edhe ai sapo kishte bler një arë, e cila zotrohej nga armiku, dhe ai nuk do të jetonte aq gjatë. Saqë kur të kthehej nga robëria, sepse ai predikoi për 70 vjet robëri në Babiloni, ju kujtohet Jeremia, apo jo? Atëherë a do të kishte ai mundësi që ta shijonte atë pronë që kishte bler kur populli i Izraelit, si thuaç, do të largohej në robëri? Edhe me fjalë tjera këtu Zoti në vargun 15, po ta shikoni, vazhdon dhe thot, sepse kështu thot Zoti i ushtrive, Perëndia e Izraelit, shtëpi dhe fusha dhe vreshta kanë për të zotruar përsëri, thot, në këtë trua. Vërtet tani është diçka e pakuptimt, por ta dish që do të vi koha ku shtëpi thuhet dhe fusha dhe vreshta kanë për të zotruar përsëri. Do të ketë blerje, do të ketë shitje, do të thënë nuk do të jetë si tani ku ai trua zotrohet nga pushtuesit. Shumë interesante një gjë e tillë. Jeremia i thot Zotit, i ka aktin e pronësisë. Një ditë do të kthehesh, mbaje dokumentin. Edhe në të vërtetë ky njeri, ky profet i Perëndis nuk po blinte një tokë pa vlerë. Kjo është shumë interesante për ta kuptuar. Ai po fuste në kasafort premtimet e Zotit. Premtimet e Zotit që një ditë do të ktheheni. Pra ishte një akt suprem besimi i Jeremis, që ai pagoi me para për ta blerë atë tokë. Edhe jepet dhe vlera aty te kapitulli 32. Për një të ardhme që e dinte që nuk do ta shihte me sytë e tij, por i besonte Zotit verbërisht në atë që Zoti do të bënte. Ai i besoi premtimit të Perëndisë, edhe mendoni pak, sikur futi në kasafort ato premtimet e Perëndisë dhe i vuri aty. Premtimet e Zotit do të realizoheshin. Kjo është me të vërtet shumë e veçantë. Le të lidhim bashkë të gjitha këto, sepse ky është tregimi më i madh ndoshta në të gjithë Biblën. Kur Zoti krijoi njeriu, çfarë i tha Adamit? Shikoni te Zanafilla kapitulli 1 dhe vargu 28. I bekoi ata, Perëndia u tha atyre një të frytshëm, shumëzoni, shumë fishoni dhe rimbushni tokën dhe mposhteni atë, dhe shikoni çfarë i thotë. Dhe kini sundim mbi peshkun e detit, dhe mbi fluturakun e ajrit, dhe mbi çdo gjallës që lëviz mbi dhe. Pra Perëndia çfarë i dha Adamit? I dha sundimin mbi tokë. Është sikur ti kishte dorëzuar një kopje të aktit të pronësisë.
një kopje të tapis, le ta them, ose le ta them më mirë kështu, sikur i dha një dëftesë, si ato dëftesat që ne lexuam, i tha që ja, të kam dhënë sundimin ty, mbi dheun. Edhe sundimi është i yti. Dhe gjithçka që Adami duhet bënte për ta mbajtur ishte t'i bindej fjalës Perëndis. Këtë gjë duhet bënte Adami. Mirë po, Bibla Adamit në atë kohë, mendoni pak, kishte vetëm 3 vargje. Edhe 2 urdhra. Kjo ishte Bibla që Adami kishte, pra shtohuni, shumëzohuni, shumëfishohuni, mbusheni tokën. I tha aty edhe do ta punosh tokën, është si një mandat kulturor i Zotit, do të kujdesesh nga ana praktike për tokën. Edhe cili ishte urdhrimi tjetër? Nuk do të hash apo ja, nga pema e njohjes së të mirës dhe së keqes. Kjo ishte Bibla e Adamit në atë kohë. Shumë interesante, kur e mendon dhe çfarë bëri Adami me këto 2 urdhra të thjeshtë. Ai mëkatoi apo hëngri nga pema e ndaluar, dhe ne flasim gjithmonë se si Adami vërtet vdiq shpirtërisht në atë ditë. Sigurisht që mëkati hyri në tokë, edhe shumë gjëra ndodhen në fakt. Por ka edhe diçka tjetër që rrallë përmendim, kur ra Adami, ra gjithçka. Ra gjithçka. Toka u mallkua. Adami e humbi atë dëftesën e pronësisë, le ta them, të sundimit, që ishte besuar, dhe ai kaloi në duart e kujt kaloi kjo dëftesa, sundimi, le ta them, në duart e një uzurpatori. Në duart e atij kaloi, dhe Zoti çfarë bëri? Nxori Adamin nga kopshti tek Zanafilla 3. Po të lexoni Zanafilla 3 vargjet 23-24, Zoti e dëboi Adamin, thuhet. E dëboi nga kopshti, që ai të punonte tokën. Interesante. Edhe madje vuri aty edhe një shpat, apo një kerubin që të ruante rrugën për tek pema e jetës. E dëboi Adamin, e vërtet këto fjalë janë të dhimbshme. E dëboi nga toka aty. Pikërisht si Izraeli më vonë që u dëbua nga toka e premtuar për shkak të thyerjes së beslidhjes. Edhe ai do të mërgonte në Babiloni. Dhe kush e mori sundimin? Kush e mori sundimin? Për ne që studiojmë mbretëritë në Bibël, për shembull, te letra e 2 Korintasve 4:4, Palina e bën qartë thotë në të cilët perëndia i kësaj bote. E dim kush është perëndia e kësaj bote, apo jo? Thotë ka verbuar mendjet e atyre që nuk besojnë që drita e ungjillit të lavdishëm të Krishtit, që është shëmbëllimi i Perëndisë, të mos shndrijë në ta. Ky është uzurpatori, është perëndia e kësaj bote. Quhet perëndia e kësaj bote, quhet princi i pushtetit të ajrit. Në kohën e kaluar, thot Pali, ju ecnit në to, sipas rrjedhës së kësaj bote, ha? Bëhet fjalë për pasionet e mishit, për jetën në mëkat, sipas rrjedhës së kësaj bote, thot sipas princit të pushtetit të ajrit, frymës që tani vepron në bijtë e mosbindjes, ha? Princi i pushtetit të ajrit. Si u bë ai kështu përmes mëkatit të Adamit? Përmes mëkatit të Adamit. Dhe mirë po, një gjë është e rëndësishme që ta mbajmë mend, sepse vërtet janë disa gjëra që edhe ndoshta mund të mos i kemi, le të them, mund të mos i kemi vënë re më përpara në studimin e fjalës së Zotit, por Satani nuk është pronari. Le ta theksoj këtë gjë që nga fillimi. Satani është thjesht një uzurpator, është një pushtues i pa autorizuar, që rri mbi një tokë që nuk është e tij, sepse Zoti ende e mban në dorë origjinalin e vulosur të tapis, aktin e pronësisë. Ai e mban në dorë dhe është i vulosur. Te Psalmet kapitulli 24 dhe vargu i parë thotë: Zoti është dheu dhe tërësia e tij, bota, si dhe ata që banojnë në të. Të Zotit janë. Le të mos harrojmë një gjë të tillë. Kjo botë, pavarësisht se është bërë sot një rrëmuj e rrezikshme, Romakët 8 madje thotë se ne dim që deri më tash i tërë krijimi rënkon. Edhe ashtu është. Ka vuajtje, ka dhimbje, ka tragjedi, ka vdekje, ka smundje, ka papunësi, ka luftë, ka trishtim, ka depresion, e dim këtë gjë. Që i tërë krijimi rënkon dhe shtërzon, është si një grua në ato momentet kur ka ato dhimbjet që është gati duke nxjerrë fëmijën në jetë, do të thënë ato dhimbje të tmerrshme.
Krijimi shtërzon së bashku, nuk i kam provuar, kështu kam dëgjuar, se mos, se kam idenë se janë, por vërtet janë dhimbje lindje, janë të, besoj se janë të dhimbshme. Atëherë thot, shtërzon së bashku, thot në dhimbje, ja ku e thot fjala e Perëndisë, dhe jo vetëm krijimi, thot, por edhe ne vetë, thot Pali. Për kishën, thot, dhe ne vetë, që jemi frytet e para të frymës. Edhe ne rënkojmë brenda vetes. A s'është kështu? Apo jo, kemi shpeshherë trishtim, kemi dhimbje, kemi mërzitje, apo jo, këto gjëra janë pjesë të jetës dhe ne dim ky është realiteti, duke pritur adoptimin, shpengimin, do me thënë shpengimin e trupit tonë, birësimin. Ai do të vi dhe trupi ynë do të jetë i ngjashëm me trupin e Zotit Jezu Krisht. Sa e bukur është. Po mendoni pak që gjithë krijimi rënkon, thuhet, edhe sepse ka një uzurpator mbi tokë. Por lavdi Zotit, sepse dokumenti origjinali i vulosur 7 herë është ende në dorën e atij që rrin mbi fron. Edhe ai do të bëhet gati ta hap, po bëhet gati ta hap. Tani ne shqiptarët e dim sa fort kapemi pas tokës, pas pronës. Apo jo, për një pëllëmbdhe me kushuririn ne bëjmë gjyqe që zgjasin 20 vjet. Ngrem mure, vendosim gardhe, prishim familje, nuk i flasim më vllajit, nuk i flasim motrës, gjyshërit tanë për një brazd toke, e merrnin pushkën. Gjakmarrje, që zgjaste breza të tëra, dhe ne themi me krenari, kjo është toka ime, mos e shkel. Apo jo, thjesht e thash pak në mënyrë metaforike historinë e pronës në Shqipëri si ka ndodhur, por dëgjoni se çfarë thot Zoti, i tër dheu, i tër trualli, është i imi. Thot Zoti, jo yti, jo i fqinjit, i ti, ne thjesht jemi mysafirë që banojmë përkohësisht mbi këtë dhe. Dhe e vërteta që na ul kokën është që akti i pronësisë i gjithë planetit, çdo mal, çdo det, çdo ar për të cilën jemi grindur deri në gjak, është në një dorë të vetme. Dhe ajo dorë nuk është e jona, as e jotja, as e fqinjit që të zuri rrugën, toka për cilën ti ke hapur gjyq. Për 20 vjet me të afërmin tënd, nuk ishte kurrë jotja. Është gjithmonë e ti. Gjithmonë e ti. Dhe ne jemi thjesht qiramarrës që harruam se kush është pronari. Zoti është pronari. Amë na erdhi keq, ë? Amen, më Zoti është. E tia është, trualli është i imi, thotë. I gjithë dheu është i Zotit. I gjithë shka. Nuk jemi pronar, ne jemi mysafirë të Zotit që mban aktin e pronësisë në dorë. Ja disa zbatime për secilin prej nesh. Jeto si kujdestar, jo si pronar. Gjithë shka që ke, shtëpia, parat, fëmijët, vetë fryma në mushkritë tua, nuk është e jotja. Është e Zotit, dhënë ty për të jetuar, për t'i përdorur. Kështu që nëse ke trajtuar si tënden diçka, base mund të mendosh pak, mund të jenë parat, mund të jetë koha, mund të jetë talenti, pyet, si do t'i përdorja këto që Zoti më ka dhënë? Po të mendoja më thellë që këto i përkasin Zotit dhe jo mua. Në fakt dhe ne jemi blerë me gjakun e tij, edhe ne vetë. Kështu që le të mendojmë pak për këtë. Mos u mburr me atë që zotron, sepse nuk zotron asgjë për gjithmonë. As makinën, as tokën, as titullin, nëse ke një grad në një ku diun, privilegj, çfarë do që të kesh të gjitha do t'i lësh. Mos e ndërtoj identitetin mbi gjëra që do të mbeten këtu, por le ta ndërtojmë mbi atë që na zotron ne. Zoti na zotron. Edhe mos u dëshpëro, nëse duket sikur Zoti t'i kanë shpëtuar disa gjëra nga dora. Uzurpatori duket sikur sundon, por akti i pronësisë është ende te froni. Zoti nuk e ka humbur dokumentin. Zoti është në kontroll ende. Ai pret çastin e duhur. Le të shohim tani se kush është i denj ta hap atë libër të vulosur. Le ta shohim te Zbulesa kapitulli 5 dhe vargu 2. Diçka që e kthen Gjonin nga ajo lartësi e gëzimit në atë thellësinë e dëshpërimit, le ta them, duke bërë këtë kontrast. Dhe pash një ëngjëll të fortë duke shpallur me zë të lartë. Ishte një ëngjëll i fortë duke shpallur me zë të lartë. Kush është i denjë të hap librin dhe të zgjidh vulat e tij? Edhe vini re, ëngjëlli nuk thot
Kush është, le të them, i gatshëm, sepse të gatshëm ka pasur me mijëra vjet. Njerëz të gatshëm. Por thot kush është i denj. Dhe ky sinqerisht, një engjëll i fortë thuhet, që shpall me zë të lartë. Mendoni pak që zëri i tij kumbon, aq i fortë, domethënë një zëri një engjëlli, mendoni pak ai kumbon në gjithë universin. Me zë të lartë kumbon. Kush është i denj të hap librin dhe të zgjidh vulat e tij? Mendoni ku mund të shkonte kufiri i këtij zëri? Zë i lartë. Ai sa mund të arrinte në çdo cep të krijimit. Dhe fillon një kërkim. Kush? Fillojmë të kërkojmë kush është i denj. Vargun 3. Dhe asnjë vjen re në qiell, as në dhe, dhe as nën dhe, nuk ishte i aftë për të hapur librin, as për të parë në të. Pra që ta shikonte se çfarë kishte aty. Dhe kërkimi kishte një shtrirje të madhe. Shtrirje të madhe, domethënë as në qiell thuhet, as në dhe, as nën dhe. Janë 3 vende. Kërkimi në qiell së pari, le t'i shohim me radhë. Kush është atje në atë çast? Abrahami ishte atje, miku Perëndis. A është Abrahami i denj? Jo. Në fakt askush nuk është i denj. Atje ishte Davidi, njeriu sipas zemrës Perëndis. A ishte Davidi i denj për të hapur librin? Me sa duket jo. Atje ishte Jobi, njeriu që i druaj Perëndis, apo që përshkruhet si njeri i drejtë në fjalën e Zotit. Ai ishte atje. Edhe ai nuk ishte i denj për të hapur librin. Atje ishte Enoku, atje ishte Pali, atje ishte Pietri, atje edhe vetë Gjoni, apostulli i dashur ishte atje, por teksti thot, asnjë në qiell nuk u gjet i denj, asnjë. Së dyti kërkimin bëhet mbi dhe, mbi tokë, dhe nuk u gjet asnjë predikues, asnjë dietar i Biblës, asnjë pap, asnjë kardinal, asnjë peshkop, asnjë prift, asnjë njeri mbi tokë. Dhe së treti kërkimi bëhet nën dhe, madje dhe atje të vdekurit, dhe përsëri asnjë, dhe askush nuk ishte i aftë të shihte librin, jo më të hapte. Dhe ja si qëndron pyetja. Pyetja nuk është kush dëshiron të hap, apo jo ne e shohim këtë gjë, sepse gjithë historia ishte plot me njerëz që dëshironin ta sundonin botën, që të kishin atë aktin e pronësisë së tokës. Aleksandri i Madh e deshi tokën, apo jo, ta pushtonte. Napoleoni e deshi. Marksi, Hitleri e deshi gjithë tokën, gjithë botën. Të gjithë e deshën botën në këmbët e tyre. Me mira njerëz kanë ngritur dorën në histori. Unë mund ta sundoj, unë mund ta pushtoj, njeriu e ka pasur këtë dëshirë, që ta ketë tokën. Dhe kjo dëshirë nuk ka mbaruar në fakt. Nuk ka mbaruar. Çdo fushatë zgjedhore ne dëgjojmë të njëjtin zë, për shembull, që më votoni mua, unë do rregulloj gjithçka, apo jo, edhe në një vend të caktuar, në një komb ka zgjedhje, apo jo, për pushtetin qendror. Më votoni mua, unë do të bëj këtë, unë do të bëj atë, unë do ta ndreq vendin, premtojnë parajsën dhe lënë rrugët plot gropa, për shembull. Shumë gjëra, nuk duhet të futem këtu, por ëngjëlli tek zbulesa 5 nuk pyeti kush dëshiron të sundojë. Po pyeti kush është i denj? E kjo është me të vërtetë e veçantë. Kush është i denj? Askush nuk është i denj. Edhe dini çfarë bëri Gjoni? Përderisa nuk u gjet asnjë i denj, asnjë i aftë për ta hapur librin, sepse ja do të shohim që askush nuk është i denj, nuk ishte i denj. Gjoni, shikoni çfarë ndodh me Gjonin. Në vargun 4. Dhe qava shumë. Dhe qava shumë, thot Gjoni. Ndoni pak. Çfarë gëzimi që kishte ai duke parë atë pamje mrekullueshme në qiellin e tretë përpara fronit të Perëndis. Edhe pastaj tha dhe qava shumë, sepse nuk u gjet asnjë i denj për ta hapur dhe për ta lexuar librin, as për të parë në të. Askush. Pse qante Gjoni kaq fort? Nuk është e vështirë për ta kuptuar. Gjoni nuk ishte në një lojë gjëzash, duke u përpjekur ta merrte më mend se ç'kishte brenda librit. Edhe lotët e tij nuk ishin lot kurioziteti. Në fakt ai e njihte dhjatën e vjetër Gjoni.
Ai e kishte lexuar Levitikun, kapitullin 25, që ne lexuam bashkë. E dinte çfarë thoshte profeti Jeremia. E dinte ligjin e shpengusit, ndaj mund të kuptojmë peshën e kësaj heshtje. Mendoni se çfarë ishte në lojë. Edhe nëse askush nuk ishte i denjë ta hapte atë libër, atëherë akti i pronësisë do të mbetej përjetë i mbyllur. Toka i binte që të mos shpengohej kurrë. Ti ishte nën zotrimin e uzurpatorit. Ai do të rinte mbi atë që nuk ishte e tij. Çdo premtim i Perëndis mbi atë mbretëri që do të vinte për mbretërinë që do të vinte, do të mbetej në ajër. Japse ajo heshtje ishte aq e rëndë. Kështu që kushdo që e kuptonte se ç'po ndodhte do të qante si gjoni. Askush nuk ishte i denjë për të hapur, dhe gjoni qau, ashtu si qau Jeremia. Libri i profetit Jeremia, po ta gjeni shpeshherë që Jeremia qante. Dhe te libri i vajtimeve që ai ka shkruar. Prandaj Jeremia quhet profeti që qan. Edhe Jeremia nuk qante sepse vuajti, se vërtet vuajti në fakt. Një rodhë në pus, apo jo. Një pus edhe e zhytën deri në qafë në baltën e një pusi. Po ai qau për të njëjtën arsye që Jezusi qau te varri i Llazarit. Për fuqinë e mëkatit që sjell vdekje. Për ndëshkimin e Zotit, për shkak të drejtësisë. Jezusi qau për Jeruzalemin sepse refuzuan paqen që ai u solli. Edhe kjo na bën të mendojmë dhe ne, a qajmë ne ndonjëherë për njerëzit që kemi rreth rrotull? Kur shohim botën përreth, jo aq për veten tonë, por sepse befas kuptojmë që ka njerëz që po humbasin, që po shkojnë drejt përjetësisë pa Krishtin. Pa Krishtin. Edhe ne jemi ata që e kemi librin me përgjigjet. E kemi në dorë. A qajmë ndonjëherë për prindrit, për të afërmit, për vllajin, për motrën, për familjarët tanë që nuk e njohin Krishtin? As sikur ti besoj Krishtit. Po në base nuk qajmë, jemi mësuar, e shohim botën që shkon deri humnerës dhe ngrim supet. Sa kohë kemi që nuk kemi qarë për një shpirt të humbur? Jo është pyetje e mirë. A mundet të lutesh për të, për ata persona? Jo thjesht i kemi në mendje, por ta dëshirojmë një gjë të tillë që ata të njohin Zotin. Dhe së treti, në pasazhin ton, qengji është i denjë. Vjen lajmi në vargun 5, pas gjithë atij dëshpërimit të madh që gjoni qau, në vargun 5 vjen një zë nga njëri prej pleqve që ishin aty. 24 pleq që ishin, njëri prej tyre tha: Mos qaj. Ja Luani fisit i Judës, rrënja e Davidit, ka ngadhnyer që të hap librin e të zgjidh të 7 vulat e tij. Mos qaj Gjon, Luani i Judës ka ngadhnyer. Dhe Gjoni me lotët ende në sy kthen kokën për të parë Luanin. Ku është? Ku është Luani që më tha? Ku është ai mbreti fuqishëm, sundimtari i tmerrshëm? Po çfarë sheh në vargun 6? Ai tha: Luani i Judës. Po çfarë sheh në vargun 6? Nuk shikon një Luan aty. Po të shikoni. Kjo është vërtet prekse, shumë manice në fakt. Në prezencën e Perëndis, shikoni me vëmendje dhe pash, dhe janë në mes të fronit dhe të 4 krijesave, dhe në mes të pleqve, që ndronte një qengj, si ti ishte i therrur. Ku është Luani? Duke pasur 7 brirë dhe 7 sy që janë 7 frymërat e Perëndis të dërguar në mbar dheun. Çfarë pamje? Ai pa një qengj, dhe jo një qengj çfarë do, por një qengj si ti ishte i therrur, thuhet aty, me plagët ende të dukshme. A e kapim paradoksin? Si ngadhnjeu Luani i Judës? Apo jo se erdhi nga fisi i Judës, nga rrënja e Davidit, nga ana njerëzore, ne dim shumë mirë një gjë të tillë. Ai ngadhnjeu si? Duke shyer armiqt me kthetra? Kështu ngadhnjeu? Jo, në fakt, ai ngadhnjeu duke u therrur. Fitoria erdhi përmes flijimit.
Fitoria erdhi përmes flimit. Dhe ja një detaj i manitshëm në gjithë librin e zbulesës. Luani përmendet vetëm një herë. Por qengji përmendet 28 herë. Përmendet edhe dikush tjetër që imiton qengjin, nëse se kemi parasysh në librin e zbulesës, që fliste si një qengj, apo jo thuhet për atë tjetrin, që imiton qengjin e Perëndis. Edhe qengji përmendet, sikur fryma e shenjtë e Zotit theksonte, është i njëjti qengj që erdhi herën e parë. Ai qengj. Edhe kështu është. Jezusi erdhi për të parë si qengj. Është kështu? Flimi për mëkatet tona në kryqin e Kalvarit. Dhe do të vi për herë të dytë si luani i Judës. Amen? Ja kështu është, si një mbret që sundon. Edhe nuk është kontradikt, është përshkrimi dy ardhjeve të tij. Ardhja e parë si një qengj, ardhja e dytë si një luan. Ky është kuptimi. Edhe është i njëjti Jezu Krishti. Një detaj shumë i çmuar në kapitullin 4. Krishti është i ulur mbi fron, sepse shpengimi i njeriut kishte mbaruar, kishte përfunduar, ndërsa në kapitullin 5 thuhet që qengji qëndronte. Në fakt po të shikoni fjalën greke këtu është si rrinte në këmbë, qëndronte, ky është kuptimi. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ai kishte ende punë për të bërë. Ai ende kishte për të hapur aktin e pronësisë. Edhe ai do të kthehej në ardhjen e dytë, sikundër ne e presim. Amen? Bota e pret që Krishti do të vi për herë të dytë. Po çfarë kuptimi ka kjo? Kur engjëlli pyeti kush është i denj, qengji qëndronte. Nuk rinte i shtrirë si i vdekur aty, apo i vdekur, po një qengj i therrur në këmbë, sepse shpengimi ju nuk u ble vetëm me vdekjen e tij, por edhe me ringjalljen e tij të tretën ditë. Amen? Krishti jeton. Ai është i gjallë. Ai është i gjallë. Ai qëndron si ngadhnimtar mbi vdekjen, mbi ferrin, mbi varrin. Ky është qengji, edhe ai është i denj. Edhe një nga gjërat më të bukura në gjithë Biblën është të ndjekim temën e qengjit që nga fillimi deri në fund. Në fillim të Biblës te Zanafilla 22, se nuk do flas më përpara. Por te Zanafilla 22 i riu Isak, ju kujtohet që shkoi Abrami të flijonte birin e tij të vetëm, interesante. Edhe ja ku ishin në malin e Morjave, Isaku foli dhe i tha të atit Abrahamit, ati im, dhe ky i tha, se Isaku nuk dinte gjë, kush do të ishte flijimi. Edhe ati im i tha, ishte i ri Isaku, ishte një djalosh. Ja ku jam biri im, dhe biri i tha, ja zjarri dhe druri. Po ku është qengji? Ku është qengji për ofrimin e djegur? E dini sa kohë mbeti pa përgjigje kjo pyetje? 4.000 vjetë. 4.000 vjetë mbeti pa përgjigje. Gjithë dhjata e vjetër, faqe pas faqe, pyet njëjtën gjë, ku është qengji? Derisa hapet dhjata e re, dhe Gjon Pakzori, duke parë Jezusin që po vinte drejt tij, hapi gojën dhe thot: ja, qengji i Perëndis që heq mëkatin e botës. Ku është qengji? Ja qengji, ja qengji i Perëndis që heq mëkatin e botës. 4.000 vjet pyetje dhe një përgjigje e vetme, ja qengji. Sepse kur Perëndia mbyll Biblën këtu te Zbulesa 5, gjithë krijimi shpall fjalët e fundit për qengjin. I denj është qengji. I denj është qengji. E shihni, Bibla është një rreth shumë interesante. Në dhjatën e vjetër ku është qengji, në Ungjil shpallet ja qengji, edhe këtu te Zbulesa, në fund kumbon, i denj është qengji. Është tregimi i një qengji, gjithë libra nga Zbulesa, nga Zanafilla tek Zbulesa. Është tregimi për një qengj. I qengjit tënd, i qengjit tim, i qengjit që vdiq për ne. Them vdiq sepse kjo është lidhja figurative që marrim. Edhe ishin 3 kërkesa të shpenguesit.
po ta shohim në fjalën e Zotit. Kushti i parë ishte që shpenguesi duhet ishte një afërm gjaku, apo jo, duhet ishte nga gjaku, pra pjesëtari i fisit. Është kështu? Ne e pam atë që dikush që kishte humbur një truall, i vetmi që mund ta shpengonte atë truall ishte dikush nga fisi, një i afërm. Në fakt Krishti e plotësoi këtë si antar i familjes. Perëndia u bë si njëri prej nesh. Tek Hebrejt kapitulli 2 dhe vargu 14, meqense pra bijt janë bashkë pjesëtar të mishit dhe të gjakut. Edhe ai vet, kush? Jezusi. Pjesëmori, pra mori pjesë në të njëjtën mënyrë nga mishi dhe gjaku, për ta shkatruar nëpërmjet vdekjes atë që kishte pushtetin e vdekjes, domethënë djallin. Kjo është arsyeja e Betlehemit. Vëllezër motra. Kjo është arsyeja e Betlehemit. Perëndia u bë njeri, Hebrejt 12:4 na e bën një të qartë një gjë të tillë. Pra Perëndia mori mish dhe gjak që të bëj afër me ynë, nëse do të na shpengonte ai duhet të bëj një nga ne. Kjo është ideja. Dhe kushti i dytë, shpenguesi duhet ishte i aftë. Si e lexuam ne te zbulesa që askush nuk ishte i aftë për ta hapur librin dhe për të parë në të. Këto ishin fjalët tekstualisht. Ai duhet ishte i aftë. Edhe në fakt shpenguesi të kishte me çfarë ta paguante borxhin, pa qenë vetë në borxh. Pa qenë vetë në borxh. Dhe Jezusi duhet kishte gjak njerëzor, por gjak pa mëkat. Dhe gjaku ynë është i njollosur me mëkat, nuk shpengon dot, por gjaku i tij ishte njerëzor dhe njëkohësisht i pasur, i pastër. Kjo është fjala që do thosha. Vet gjaku i Perëndis, sipas zbulesës, sipas veprave të apostujve, kapitulli 20, edhe vargu 28. Prandaj lindja nga një virgjër nuk ishte gjë e rastishme, ishte domosdoshme. Shpenguesi ynë duhet ishte 100% njeri dhe 100% Perëndi, ai duhet ishte i aftë sepse është i vetmi pa mëkat. Amen. Dhe së treti, kushti i tretë, shpenguesi duhet ishte i gatshëm. Duhet ishte i gatshëm. Sepse dhe megjithëse dikë mund ta kesh të afërm, ai nuk do që të shpengoj pjesën tënde, nuk ka dëshirë. Nuk e detyron dot. Mirë po që ai ta bëjë një gjë të tillë, duhet të jetë i gatshëm, apo s'është? Duhet të dojë, duhet ta dëshirojë një gjë të tillë. Edhe jam mrekullia, Jezusi pa në mëkatin tonë, edhe te letër 2 të Pjetrit. Shikoni, Zoti nuk është neglizhent për sa i përket premtimit të tij. Sikurse ca njerëz konsiderojnë neglizhencë, por durimi i tij zgjat. Durimi i tij zgjat ndaj nesh, me vullnetin e tij që askush të mos humbas. Askush të mos humbas, por që të gjithë të vinë në pendim. Të gjithë të vinë në pendim. Ai nuk ishte i detyruar të vinte, po të mos kishte ardhur ne të gjithë do e kalonin përjetësinë larg këtij. Edhe Zoti do të ishte i drejtë, sepse ne mëkatuam, pagesa për mëkatin është vdekja dhe mbaroi. Po për shkak të dashurisë ai erdhi. Na pa, e tha do ta jap jetën time, do ta der gjakun tim, do të rimarr trashëgiminë e humbur. Ai afërmi nga gjaku. Me gjak të pastër, i gatshëm, ky është shpenguesi ynë. Edhe në vargun 5, shikoni, dhe një preplegjë më tha, mos qaj, ja Luani fisit Judës. Rrënja e Davidit, sa e bukur që është fjala, Luani fisit Judës. Ai erdhi nga fisi Judës, Krishti. Shikoni çfarë flitet për Judën, ti ai që vëllezërit e tu kanë për ta lavdëruar. Në fakt kuptimi i fjalës Juda, nga vjen Jezusi fisi i Judës, do të thotë lavdërim. Ky është kuptimi i kësaj fjale. Zanafilla 49 dhe vargu 10, skeptri s'ka për t'u hequr nga Juda, nga fisi i Judës. Dhe asnjë ligjdhënës midis këmbëve të tij derisa të vijë Shiloh. Shiloh çfarë do të thotë? E di dikush? Shiloh. E them mirë, ngrihe pak. Paqe. Po. Kështu është, sjellësi i paqes. Ky është kuptimi dhe ky sjellësi i paqes është një njeri. Dini që është një njeri ky sjellësi i paqes, shikoni tek Mikaj, kapitulli 5 dhe vargu 2, vargu që ne e përdorim kur kemi Krishtlindjen. Por ti Betlehem Efrata, edhe pse je më i vogël ndër mirat e Judës, prej teje ka për të ardhur për mua ai, është një person, është një njeri që ka për të qenë sundimtar në Izrael, daljet e cilit kanë qenë prej së lashti nga përjetësia. Ju më thoni si ta di unë që është një njeri? Po, sepse në vargun 5 thuhet dhe ky njeri ka për të qenë paqja. Jo thjesht sjellësi i paqes, por është paqja vetë.
Amen? Shikoni për shembull Pali thotë Efezianët kapitulli 2 dhe 4 vargu 2:14, do të thënë kapitulli 2 dhe vargu 14, nuk e di pse i thash kaq shpejt thonë. Sepse ai është paqja jonë. Krishti është paqja jonë, i cili ka bërë të dyja palët një dhe ka shembur murin e mesit të ndarjes midis nesh. Ky është Jezu Krishti, ai u bë paqja jonë. Ai shfaqet si luani i Judës, po ai është paqja. Ai është paqja jonë. Së pari si qenj që vuan, së dyti si një luan që mbretëron. Edhe çfarë është e bukur në vargun 5, gjithashtu shikoni me vëmendje, rrënja e Davidit, nuk do t'ju lodh me këto, por vërtet janë shumë shumë të bukura. Ky plaku që flet e quan rrënja e Davidit. Cili ishte babai i Davidit në Bibël, nëse e mban mend dikush, si quhej? Isai, ëh? Ose Jeseu. Jeni dakord? Ky është emri. Te profeti Isaia, nga trungu i Jeseut, ka për të dalë një shufër dhe një filiz do të rritet nga rrënjët e tij. Një filiz do të rritet nga rrënjët e tij. Shikoni në vargun 10 të kapitullit 11, dhe në atë ditë ka për të qenë një rrënjë nga Jeseu, që do të çohet emblem për popujt, tek ai do të kërkojnë jo hebrejt dhe preja e tij ka për të qenë e lavdishme. Dhe ky është vërtet një pasazh i fortë, sepse që në Dhjetën e Vjetër, Testamentin e Vjetër, Zoti premtoi që Perëndia do të ishte emblem edhe për jo hebrejt. Flamur edhe për jo hebrejt. Dhe preja e tij ka për të qenë e lavdishme. Dhe mos harroni, qengji që pa gjoni ishte si të ishte i therrur, thuhet aty. Ja ku e kemi. Si të ishte i therrur. Në vargun 6. Do të thotë që ende i mban plagët. Ende i mban plagët. Kujtoni Thomajin në dhomën e sipërme, kur Jezusi u ringjall, ju kujtohet çfarë i tha Jezusi? Pa u zgjatur shumë këtu, po ai nuk e besonte që Jezusi ishte ringjallur. Edhe Jezusi thotë, Thoma, pse je mosbesues? Zgjate këtu gishtin tënd dhe shiko duart e mia. Tu ku gozhdua. Zgjate këtu dorën tënde dhe vëre në anën time. Këtu në zemër, si e thonë. Ja, në brinj, se tash në zemër. Dhe mos i mosbesues, por besues. Shumë interesante. Plagët ishin aty, një ditë populli i tij do t'i shihte ato plagë. Do t'i shoh ato plagë, do të kuptoj ashtu si ne që ne ja bëm. Ne ishim shkaktarët. Ato plagë janë çmimi i shpengimit tonë. Në fakt është e çuditshme ta mendosh, po e vetmja gjë e bërë nga duart e njeriu që do të jenë në qiell janë plagët e Krishtit. Që ai mori në kryq. Gjithë ndërtesat tona këtu, gjithë veprat tona do të kalojnë, po ato plagë do të mbeten. Në fakt, sa herë të kalojmë pranë Krishtit lavdishëm, do të kujtohemi për çmimin që u pagua për shpengimin tonë. Shikoni diçka manice. Dhe pash dhe janë mes fronit 4 krijesave dhe në mes të pleqve që ndronte një qenj si të ishte i therrur, duke pasur 7 brirë dhe 7 sy që janë 7 frymërat e Perëndis të dërguar në mbardheun. I mund të thoni çfarë është kjo pamje e çuditshme, se nuk e kuptoj. Në fakt në Bibël brirët simbolizojnë fuqi, autoritet, sundim. Nuk diskutohet që autoriteti dhe sundimi është i Krishtit. Amen. Mateu 28 thotë që atij përket gjithë pushteti në qiell dhe mbi dhe. Qengji i butë që mban pushtetin në universit. Tani, dakord, po këto 7 sy, që teksti thot janë të 7 frymërat e Perëndis të dërguar në mbardheun. Njerëzit 2 sy kanë. Interesant, por është një simbolik shumë e bukur, është simbolika këtu që duhet kuptuar, që Zoti sheh gjithçka. Edhe shikoni tek profeti Zekariahu e keni këtu. Por kush e ka përçmuar ditën e gjërave të vogla? Sepse ata do të ngazëllohen dhe kanë për të parë plumbçe në dorën e Zerubabelit, kjo ka një kuptim, bashkë me ata të 7. Ata janë syt e Zotit që vrapojnë para dhe mbrapsht përmes tërë dheut. Zoti shikon gjithçka. Në fakt, Perëndia është frymë. Ku thuhet Perëndia është frymë? Gjoni kapitulli, kur ishte me gruan
Besoj se e mbani mend historinë e Jezusit me gruan Samarit. Perëndia është frymë. Po ai shikon gjithë dheun. Sytë e tij vrapojnë para e mbrapsht përmes tërë dheut. Po Perëndia është, çfarë është? Frymë. Jemi dakord? Edhe këto 7 sy janë të 7 çfarë? Frymrat e Perëndis. Perëndia është frymë. Po çfarë janë këto 7 frymrat e Perëndis? Zoti një frymë është, por manifestohet në 7. Shikoni pak, Isaiau, se cilat janë këto? Ne duhet të dimë cilat janë këto, cila është kjo fryma e Zotit që manifestohet në 7 frymra. Prandaj Bibla është një libër i mrekullueshëm, sepse na tregon se cilat janë. Dhe fryma e Zotit do të prehet mbi të. Fryma e urtësisë dhe i të kuptuarit, fryma e këshillës dhe i fuqisë, fryma e njohurisë dhe i frikës së Zotit. Po ti numëroni janë 7. Është një frymë. Amen? Është fryma e Perëndisë. Mo 7 janë, pse? Fryma e Zotit. Ai është. A ndihesh ndonjëherë sikur Zoti nuk po bën asgjë në jetën tënde? Në fakt, shpeshherë dëshpërohemi edhe në gjëra të vogla që mendohemi, për shembull, pse kjo sëmundje, pse ky siklet, pse kjo provë e vështirë, pse kjo marrëdhënie e prishur, pse jeta është e vështirë, pse jam në një gjendje të tillë nga ana financiare, pse më ndodh kjo, pse më ndodh ajo, edhe ne mërzitemi edhe vërtet e përçmojmë ditën e gjërave të vogla. E përçmojmë ditën e gjërave të vogla. Mërzitemi me jetën këtu. Ndërkohë që fjala e Perëndisë thotë që sytë e Zotit vrapojnë para dhe mbrapsht përmes tërë dheut. Edhe sytë e tij shohin çdo gjë. Edhe ne themi që jeta ime është kaq mizerabël, kaq e mjerë. Kam këtë hall, kam këtë problem, kam këtë smundje, kam këtë vështirësi dhe vërtet, janë gjëra reale që ne i kemi. Edhe përçmojmë ditën e gjërave të vogla. Mërzitemi kur ne duhet jemi besnik edhe në gjëra të vogla. Dita është e mbushur plot me gjëra të vogla. Edhe me gjëra që ne i quajmë rutinë. E megjithatë Bibla premton, sytë e Zotit vrapojnë gjithandej për të parë ata që kanë frikë nga Zoti, që i kushtojnë kujdes këshillës së Tij, që duan fuqinë e Perëndisë, që duan njohurinë e Zotit, që i druan Perëndisë, që duan diturinë e Perëndisë, që duan të ecin në frymën e shenjtë të Zotit. Dhe ai shikon. Zoti është frymë dhe është kudo ndodhur, ai shikon gjithçka. Asgjë nuk mund t'i ik vështrimit të Zotit në gjithë universin. Zoti është i kudo ndodhur. Edhe ne i përçmojmë gjërat e vogla. Ne përçmojmë leximin e Biblës, themi gjë e vogël është. Ne përçmojmë lutjen, është një gjë e vogël. Ne përçmojmë të hapim gojën, t'i tregojmë dikujt për ungjillin e Krishtit, e përçmojmë, janë gjëra të vogla, të njëjtën gjë duhet bëj, të njëjtën rutinë. Dita është e mbushur me të njëjtat gjëra, themi, me të njëjtën rutinë. Edhe nga ana fizike, na duhet ham, na duhet të ushqemi, na duhet vishemi, na duhet krihemi, na duhet bëjmë këtë, na duhet të shkojmë punë, duhet bëjmë këtë, duhet bëjmë atë. Edhe ne përçmojmë edhe themi mërzitemi, kur vetë Zoti e ka bërë jetën ashtu, e ka bërë me këto gjëra të vogla. Dhe pyetja është, a jemi besnik ne? Sepse e përçmojmë. Përçmojmë dhimbjen, smundjen, vështirësinë, problemin, provën që kemi. Keni parë gjyshen ose nënën tuaj duke qëndisur? Mirë, brezi ynë po njërë, nuk e di tani si është kjo punë, po besoj se keni parë dikë që merr një gjë, një cohë, një tantella, një, si i thoni ju domethënë, edhe fillon edhe të marrë gjilpërën dhe ato fiet me ngjyra, duke punuar një lule, një motiv mbi atë pëlhur, dhe nëse e keni parë qëndismën nga ana e prapme, çfarë keni parë aty? Nyje, fiet ngatruara, skaje të lirshme, ngjyra që kalojnë sa ndej këtej pas një rregull, nga mbrapa ajo gjëja duket një rrëmuj totale, një rrëmuj e vërtet. Ashtu është, nga prapa duket rrëmuj e plot, edhe do thoshe, po ta shikoj vetëm nga mbrapa, çfarë po bën kjo grua kështu?
Qa është kjo që ka bërë? S'ka kuptim fare. Po ktheje nga ana tjetër. Ktheje që ndisje nga ana e mbarë. Edhe aty është një lule e bukur. Një motiv i bukur. Apo jo? I përkryer madje, sepse qëndistarja, le ta quaj kështu, punonte nga përpara. Ne shohim vetëm anën e prapme. Shikom ato nyjet, ato ngjyrat këtej andej, ato rrëmujen aty. Edhe kështu është jeta jon tani. Ne shohim nga ana e prapme. Ne shohim nyjet, ne shohim fijet e ngatruara, gjërat që s'kan kuptim, ato humbje, ato pritjet gjata, ato sëmundja, ato derë që mbyllet, edhe nga rrim ne duket rrëmuj, por Zoti me 7 sytë e tij e sheh anën e përparme. Ai po qëndis një motiv të bukur, fije pas fije, nyje pas nyje. Dhe një ditë kur ta kthej pëlhurën, do ta shohim nga ana e tij dhe do të jetë e mrekullueshme. Mos e përçmo nyjen e sotme. Qëndistari e di mirë se çfarë bën. Mos e përçmo atë nyje që s'të pëlqen, atë ngjyrë që nuk duket e duhur, jetën që ndonjëherë të duket rrëmuj. Ki kujdes. Qëndistari e di mirë se çfarë po bën. Qengji është i denj. Askush nga ne nuk është i denj, qengji është i denj. Edhe ne jemi pranuar për shkak të qengjit, jo për shkak të rezultatit tonë. Le ta masim veten me atë që i përket Zotit. Krishtërimi i veprave është kurth që vret ngadalë, jo se çfarë bëjmë ne, ka rëndësi, po ajo që jemi në të vërtetë, çka jemi përpara Perëndis. Jo çfarë kam bërë për të, por kujt i përkas. Edhe nëse thuaj që Zoti i ka shpëtuar diçka nga jeta ime, ai nuk e vëre këtë smundje, këtë dhimbje, këtë problem, këtë vështirësi që un kam, këtë marrëdhënie të prishur, këtë siklet në jetën time. Atë gjë të vogël që ti e quan gjë të vogël, ai e sheh dhe end e qëndis në një motiv të madh. Mos e përçmo nyjen. Mos e përçmo. Qëndisma ende po bëhet. Dhe s'fundi, ta mbyllim me këtë. Në fakt, unë doja ta thosha ndryshe këtë, po e lash kështu. Do të them arsyen pse e lash, do mbarojmë me këtë, por kur qengji e merr librin, ndodh diçka jashtëzakonshme. Jemi gati ta lexojmë? Dhe ai erdhi dhe mori librin nga dora e djathtë e atij që ulej mbi fron, dhe kur ai e mori librin, vini re, të 4 krijesat dhe të 24 pleqë ranë përmbys përpara qengjit, duke pasur secili prej tyre harpa dhe kupa të arta plot me aroma që janë lutjet e shenjtorëve. Po jo vetëm 4 krijesat dhe 24 pleqt, por shikoni në vargu 11, pashe dëgjova zërin e shumë engjëjve rreth rrotull fronit, krijesave dhe pleqve, dhe numri i tyre ishte 10.000 herë 10.000 dhe mirash, duke thënë me zë të lartë i denjësh qengji që u therr për të marrë fuqinë dhe pasurinë dhe urtësinë dhe forcën dhe nderin dhe lavdinë dhe bekimin. Pra vini re çfarë gjendje që është këtu përpara fronit. Gjithë qielli bie përmbys në adhurim. Gjithë qielli bie përmbys. Dhe ky është realiteti i qiellit, vëllezër dhe motra, adhurimi i Krishtit. Krijesat, pleqt, 10.000 herë 10.000 ëngjëj, të gjithë adhurojnë qengjen. Po shikoni diçka të çmuar këtu te vargu 8. Në vargun 8 thuhet, duke pasur secili prej tyre harpa, thot, dhe kupa të arta, thot, plot me aroma, që janë lutjet e shenjtorëve. Kur e lexon këtë është një gjë mrekullueshme. Kupat e arta të mbushura me lutjet e shenjtorëve si një temjan përpara Zotit që mbajnë erë të mirë. Mendoni çfarë do të thotë kjo? Për 2000 vjet besimtarët janë lutur, ardh mbretëria jote o Zot. U bë vullneti yt. Çdo lutje e çdo shenjtori për gjatë 2000 vjetësh është ruajtur para Perëndisë si temjan i çmuar në një kup ari. Asnjë lutje nuk ka humbur. Asnjë lutje nuk ka humbur. Asnjë. Sa herë je lutur dhe ke menduar se lutja jote ka rënë në tokë, askush nuk e dëgjon. Pse s'më përgjigjet Zoti? Pyesi, me vërtet ajo është që ai lutje që ti mendove se u harrua, është aty në një kup ari përpara fronit të Perëndis. Ai ka ruajtur gjitha. Sa i takon mbretërisë, mbretëria e tij po vjen. Ndoshta lutja jote e mëngjesit, se duhet të thosha për Lotin, se është këtë duhet të them. Lutja jote me Lot, ndoshta. Për fëmijën tënd, për babain tënd, për nënën tënde. Lutja jote për vllajin apo motrën.
Lutja jote kur s'kishe forcë as të flisje, të gjitha janë në temjan para Zotit. Zoti nuk humbet asgjë. Nuk humbet asgjë. Dhe pastaj fillon kënga. Shikoni këngën. Dhe ata kënduan një këngë të re duke thënë ti denj ta marrësh librin, ta hapësh vulat e tij sepse ti u there dhe na ke shpenguar te Perëndia me anë të gjakut tënd nga çdo farefis thot. Nga çdo farefis dhe gjuhë dhe popull dhe kom. Pse është qengji i denj sepse ti u there na ke shpenguar me anë të gjakut tënd. Qengji është i denj. Edhe vjen re, ai shpengoi njerëz nga çdo farefis, nga çdo gjuhë, nga çdo popull dhe kom. Ai na shpengoi ne që jemi nga Shqipëria. Amen. Zoti na shpengoi ne shqiptarët. Ne që jemi këtu, edhe shumë bekim në përkishat shqiptare. Dhe kënga rritet, 24 pleqt, 10.000 erë, 10.000 ëngjëj, derisa te vargu 13. Jo vetëm le të them engjëjt, pleqt, qeniet e gjalla, kerubinët, por aty në vargun 13 thuhet, shikoni me vëmendje, dhe çdo krijesë që është në qiell, dhe mbi dhe nën dhe që janë në det dhe të gjitha që ndodhen në ta, i dëgjova duke thënë, bekimi dhe nderi dhe lavdia dhe fuqia i qofshin atij që ulet mbi fron dhe qengjit në jetë të jetëve. Sepse qengji është i denj. Qengji është i denj. I denj është qengji. I denj është qengji. Ne këndojmë këngën këtu. I denj është qengji. Apo jo? Qengji është i denj. Ai është i denj. Shpeshherë ne themi për shkakun që unë meritoj një shtëpi të mirë, një makinë të mirë, e meritoj, është e denj kjo gjë, është e denj ajo gjë. Dakor, po kur gjithë qielli shpalli denj është qengji, sa i denj është Perëndia? Nuk ka asgjë në gjithë universit për ta vënë në peshore përpara tij. Qengji është i denj. Këto gjëra një ditë do të zhduken që unë përmenda. Qengji është i denj. Ai vlen kohën tonë, mendimet tona, zemrën tonë, planet tona, gjithë jetën tonë. Ai është i denj. Për gjitha këto. Dhe sa do t'i japim atij kur nuk është shumë, sepse ai është i denj për gjithçka. I denj është qengji që u therr. Shumë e bukur. Le të fillojmë adhurimin tani, jo aty kur të shkojmë. Aty patjetër, por le të fillojmë adhurimin që tani ta adhurojmë Zotin. Ai është realiteti i qiellit. Le të jetë realiteti i zemrës sonë që tani këtu, që jetojmë sepse qengji është i denj. Themi Zot, faleminderit që erdhe, edhe u flijove për mua. Edhe lutemi, Zot, eja Zot Jezus. Bashkohu me 2000 vjet lutje të shenjtorëve. Eja Zot Jezus. Eja. Lutja jo nuk është e vetmuar, ajo hyn në kupën e artë me lutjet e gjithë shenjtorëve sikundër ne e lexuam. Siguro vendin tënd në atë korrin aty lart, që do të adhurojmë Zotin, sepse ai është i denj. I denj është qengji. Le të ulim kokën gjithë. Dy javë folëm për fjalën që jep jetë, si ta hapim, ta lexojmë, ta besojmë, ta meditojmë, ta zbatojmë. Sot pam diçka më të thellë. Fjala që na jep shpëtim, na jep dritë, na jep trashëgimi. U ble vetëm sepse qengji është i denj. Ai pagoi me gjakun e tij që ne të bëheshim bij dhe të zotronim atë trashëgimi. Çdo herë që ti hap Biblën tënde dhe gjen jetë në të, kujto. Ajo jetë kushton gjakun e qengjit. I kushtoi qengjit Perëndis gjakun e tij. Pam librin e vulosur, apo jo, aktin e pronësisë së tokës, që Adami e humbi dhe uzurpatori e mban. Pam kërkimin e dhimbshëm, askush në gjithë universin nuk u gjeti denj dhe gjoni i qau. Folëm për qengjin e denj, Luanin që nga dhënjeu duke u therrur, shpenguesin ton të afërm që u bë njeri që derdhi gjakun e pastër dhe ishte i gatshëm. Pam adhurimin e gjithë qiellit ku çdo krijesë shpall, i denj është qengji. I denj është qengji. Ne nuk jemi të denj, qengji është i denj. Ai u bë i afër me ne. Ne mund të ecim denjësisht, jo për shkak të përpjekjeve tona, por për shkak të qengjit që është i denj. Ai jetoi pa mëkat, kishte gjak të pastër për të na shpenguar.
A jemi ne të ti, na ka shpenguar qengji me gjakun e ti? Sepse një ditë çdo krijesë do të bjerë përmbys para ti, disa do ta bëjnë me gëzim, si bijtë të shpenguar, disa me tmerr, si të huaj që e refuzuan. Nëse je këtu, edhe thua që unë nuk i besoj Jezu Krishtit, mos dil sot nga kjo derë pa e zgjidhur këtë. Qengji është i denj. Vetëm qengji është i denj. Nëse Zoti ka folur sot, je këtu edhe thënë që Zoti nuk e ka marrë atë lavdin që duhet marrë nga jeta ime. A mund t'i thuash atij Zot, unë dua të them me jetën time që ti je i denj. Jo mua Zot, po emri tënd jepi lavdi. A mund t'i thuash? Bëje jetën tënde lavdërim për Zotin. Një flim, në punë, në shkollë, në familje. Jepi Zotit lavdin që ai meriton. Nëse Zoti ka folur, ke një mëkat në jetën tënde që është errësirë, një skut që ti e ruan të errët në jetën tënde, a mund t'i thuash Zotit, Zot, unë dua që drita jote ta davaris atë errësirë. Dua që të jem unë një dritë për ty në botë. Nëse Zoti ka folur, le të kalojmë pak momente në jashtë, le të rrëfejmë përpara ti. O atë falemderit për hirin tëndë, që ne mund të jemi adhurues të tu. Falemderit, Zot, që mund të bashkohemi ati kori engjëllor, ku gjithë krijimi, Zot, të lavdëron dhe thot qengji është i denj. Falemderit, Zot, që ti je i denj. Zot, mbushi jetët tona. Mbushi jetët tona, Zot, me fjalën tënde. Me fjalën tënde që jep jetë, që t'u japim jetë njerëzve që na rrethojnë. Tu tregojmë atyre për qengjin që u therr për ta. Zot, për gjakun që ti derdhe në kryq, që lanë mëkatet e njerëzve, Zot. Për atë flim të përsosur, të patmet, që ti bëre përpara botës, o Zot, le të jemi ne dëshmitar. Le të jemi ne dëshmitar. Faleminderit, Zot, që ti e ke tapinë e tokës, Zot. Ti do të kthehesh një ditë. Faleminderit, Zot, që do vendosësh mbretërinë tënde mbi dhe. Faleminderit, Zot, që ne mund t'japim ty lavdi që sot dhe në atë kohë ngjëllore, Zot, që do të themi ti je i denj, ti je i denj, o Zot. Ty të përket nderi, fuqia, lavdia, gjithçka, Zot. Ti je i denj, ti na bleve nga çdo fis, komb, popull. Zot, ti je i denj. Na përdor, Zot, në jetën tonë të përditshme, derisa ti të kthehesh, Zot, sepse ti je i denj, ti je besnik. Zot, ti je i denj për gjithë nderin, për gjithë adhurimin. Ty gjithë krijesat të adhuron, Zot, sepse ti je i denj. Faleminderit për këtë kohë, Zot. Merr gjithë lavdin, Zot, sepse ti je i denj. Unë të dua dhe lutem në emrin tënd. Amen.